Para një java, ma bane pyetjen, kur ma bane për parkingin gjithë. E po të nëse e ke lënë veturën atje në gabim, normale që ta merr policia, ta merr. Kish pas kritika do komente, hoxha, hoxha a polic është a hoxh? Pse e ki vejte me për këtë pyetje? Po s'ka lidhje, s'kish po. E, shive tash, se se në herë ka me pas Po, be. normal. Edhe unë po them, shive, unë për vete gëzohem kur njerëzit bëjnë kritika, kritikojnë, ama të ketë një farë rregulle të kritikave edhe të muhabeteve. Se unë i kam i po i shoh do ka Shqipëria, se di, sipas emrave, katolik më duket se janë. Shumë pe keq po na shajnë, po na. Nuk kanë rregull. Tash unë jo që i se ama më dhimbet ai. Pse aq mllef me pas edhe? Para mendoj ne me Na pas. ço be me jetë, O, të mos na kishim- shih ka një O të hiç. kishim pas ne mllef, sikur ata që i kanë motivakt ato u dash me shku, po para çka këne shive nëse e kanë bajt prap po kthehem se s'po du mi lidh feja dhe kambi, si cilla e ka në atë sqarimin e vet, ama ne muslimanët e kena mbajt këtë vend. Pasha Allahin po. Le ato folin prap me këtë fjalën tim kanë urdhër, prap kanë me mshajt. Ama po i drejtohem atyve që kritika e dit ka nevojë të ketë një argument pak një muhabet të kapshëm, jo veç unë e fole ai atje nanën, ai tjetri kët, po po kry puna, ha, s'ka lidhje. Ama me fen tonë ai që ja shan nanën dikujt e ka shan nanën e vet. Po. Shumë e qartë.